Mirëdashur të Plus Televizion, do që më pra kronikën e realizuar nga ne për artistën e vërtetë të fotografisë nga Gjilani Arber Elezi, ku ai është kthyer në Kosovë me çmime ndërkombëtare. Ne kemi ftuar tani në studion e 06 Live për të na shpalosur sukseset e tij si fotograf. Përshëndetje Arber. Përshëndetje Rinoa. Mirë se na ke ardhur në emisionin 06 Live. Faleminderit për ftesën. Ne kemi realizuar pra storyn e cila edhe është transmetuar, është parë nga shikuesit. Pam shumë suksese tuaja që ke fituar ndërkombëtare. A mundesh me na shpalos pak sukseset punën tuaj si fotograf? Po, faleminderit. Faleminderit edhe për ftesën, që po i përkrahni artistat. Fillimisht, unë me fotografi kam fillu me omarën dikon para 7 ose 8 viteve, nuk më kujtohet sakt. E di që e kam pas një aparat, bile ka qenë aparati i motrës, nuk ka qenë i jemi. Edhe kam fillu me fotografi, dalë nga dalë tu fotografu flutra, bubreca, lulla, pastaj tu fotografu me pejsaje, edhe gradualisht, dhe më thonë, kom arrit këtu. Si biznes, faktikisht, e kam që 4 vite kam fillu, më marrë ma seriosisht, mi po me fotografi kështu, ko gjamë po ti. Sa ka qeni vlerësuar fotografia në atë kohën kur ke fillu te dhe tash pas punës biznisit? Realisht, me të thonë drejten, unë kur më kam fillu me fotografi kur një, nuk e kom bo men që mirë na me këta seriosisht. Kom fillu si hobi edhe ose kom pas punës si profesor, një landës muzikës, kom përnu dhe më thonë punë, edhe e kom pas sikur hobi, nuk e kom mendu ndëherë që mirë as shumë seriozisht. Edhe gradualisht, kur filloj me vlerësu puna jenë, nga njerëzit që fillu me më ti në telefon, i sa i ki qmimin, i sa i ki qmimin, edhe me të rëgu drejten, shkoj shka pa pare, se nuk di shka qa qmimin të shka, dhe pa pare. Edhe, kështu fillon, tani, fillon ma me mendu tash, pse më nuk janë nisi me pare edhe në përni me masi po ka fëtë, masi po ka kërkesa. Edhe po që po vlerësot puna, filloj me vlerësu ka gja shumë, më rritë kërkesa në telefon, edhe fillova me biznes. Kështu u vlerësu me thonë drejten mirë, tash është më ndryshë e krejtë. Përveç për dhe qëmërisë, pra biznes e ftesa ndryshme për fotografi, sa e kim parë edhe për trejtë tuaja që ke fotografuar në njërë shumë artistike, ku ke të reguartë, sa është dashtë për me po qatë fotografie me kompletu si profesional? Po, me kompletu një foto, do më thonë qato që i kini po që i transmitut, janë thirën në gjuhë internacionale contemporary portrait, që është portrait e bashkohore. Edhe me kompletu një asë i foto, do të një ditë, për një foto. Pra arsye se mas pari do të grimi, përse që gru në kom grimere, ajo e grimon, do të me këshyra, është gjithë shka në regull, ka njerë ndodhë që nuk kom pëlqenë, do të me prish grimin total, me fillu prej fillimit, e bon foto, bon skena gati, do më thonë planifikohet gjithë shka për me bo një foto, nuk është që e mere që në studio dhe hajde për bëjnë atë qëta dhe realizohet fotoja, jo, bëhet plan, planifikim edhe procedura me Photoshop, me gjithë shka gjatë punës, për shumë na fotografojmë 3-4 orë, për me nëzirë vetëm një foto të mirë, ashtu që është duhet. E do më thonë një ditë e plotë, në kushtonë këtë gjë. Fotografit e para kanë qenë realizuara pra prej insekte, gjërat natyres, përveç për trejteve, për dishmëris, keni bërë foto edhe të natyre, keni vazhdu me natyre më mirë edhe me pejsaje ndryshme? Jo, që 4 vjetë kërë kam ha biznesin, me të regu drejten, fotot me natyre, fotot me kafsh, nuk sheshin fitime. Edhe në vendosa me marë pak ma seriozisht, me bo për hobi, mirë po me marë edhe me bo biznes. Me fitu pare për kësaj pune. Edhe fillova, regjistrova në fakultetin në New York, edhe ku kam studiu 3 vite për wedding and portrait, edhe prej ati momenti, du më thonë, unë ju fokusu vetë në wedding and portrait. Du më thonë veqë për darsma dhe portrete. Si ka qenë studimi, pra, i fotografisë? Studimi ka qenë, jo, ka qenë online, edhe ka qenë këgja e shtirë, se është dash këjtë anglisht. Edhe unë anglisht në di ko gja mirë, po termet cilat ju më përdorë, oty ju më konë termet shkollore dhe termet ma me gramatikë, edhe pak e kisha problem se do është me hinë translate, me këshu një fjallë, me këshu një translate, më ka marë kohë shumë, edhe do është mjë përkushtu ko gja shumë se atje nuk është që kur të namet njëmë shumë, atje s'ka amet njëmë shumë. Që dinë mirë, s'dinë...
Po, te, kjo që po thu den mirë, nuk den ju mirë, cëllët janë ato detaj që i ka mësu, i ke marë prej New Yorkut, profesionalizëm që do shpa tjetër me i pas një fotograf? Po, puna parë që kur njëtë nuk më ka shku në normend që dohet me mësu, neve nga ka mësu dhe qysh me trokit në derë. Soharë me trokit në derë, ku që kështë e qifti mu prezentu. Për shembull, janë sesioni që më realizohet është Getting Ready duke u bërë gati nusja dhe ondri. Tash kur shkojsh atje, qysh me trukit del, qysh me majt aparatin, qysh mu qas ndaj klientit. Do thonë prej qasës edukative, prej zero, qysh deri te një, qysh do shmërcen një profesional i vërtet. Jo vetëm fotografi, po aty kena mësu që do është me qenë profesional në sjellje, në pajisje, edhe në punë. Do të thonë, nëse njona për këtyn e të mungon, ata e gjushin që nuk je profesional. Do të thonë, edhe komunikimi, po edhe komunikimi është shumë i domosdoshëm. E, kësa është e vështirë me zgjidhë natyrën ose vendin ku do të me bo fotografi qiftët ose portretët ose diçka që te me ndarë? Ten na zakonisht... A i keni apsirat e nevojshme për me realizu një fotografi profesionale, ashtu se që... Na ma shumë punojmë në Gjilanë, edhe është pak problem se i kemi disa lokacione që për neve kanë kalun monotoni, përshkak se përna bjen gjdo vjetë nësë me vizitu që ato 4 pika skema shumë Gjilanë, po arsye është se nëse qifti dëshiron dhe ka kërkesa që thotë, okej, pëjaloj juve lokacionin, ju bënë e zgjedhjen, atër dhe qmimi ndryshon, se do të me këshurit diqka ma ekstra, do të me dalë jashtë Gjilanit, me shku në Pejë, në Gjakovë, që kanë vende ko gjatë mira, ose do të me dalë që nga kanë dohë dhe jashtë shtetit, për me shku me realizu një fotoshutin. Arë përsa dush me qenë i apasionun mas fotografisë për mi botë që të realizime të fotografive, në basë të tashtë edhe është biznes edhe profesion i përdeqëm, edhe sa nuk është monotonike gjithmonë, më mirë me fotografi. Jo, po, kjo unë ju mbinë se nëse nuk e dënë, nuk mund është me pa sukses. Du më thonë, përveç se unë jam prindi 2 fëmijëve, kohën 90%, ja kushtoj fotografisë 10% familjes. Tashë ku vendosë, du më thonë, ma shumë më fokusu në familje dhe fotografi, me mujtë me bu një farë balancimi, se po do të më marë të në kohën me fotografi, për arsye se me qenë ma profesional edhe tash non-stop del diqka e re, një jam pak karakterin e kom qashtu që kom qef përherë diqka që del e re me studiu. Po. Sa ndërhyn moda në fotografi, apo vazhdon me ripërtri modën e më hash me vitev, për shambull vitev në të dhejta ose të artistët më herët, apo vazhdon me mod tani që vazhdojnë këngëtarët ose diçka fashion ose styling? Realisht, ka plot fotografa që thirret fine art, fotografi, ata kombinojnë gjana tila, mirë po unë jo, unë ma shumë i fokusum të më thonë në fashion, që është ma bashkohore, e se ka dhe më herët, diçka ma bashkohore dhe që ka të bëj me wedding. Kemi përmend edhe sukseset e tue ndërkombëtare. A më dësh pak për publikën me tregu me cilat fotografi ke marrë pjesë edhe si është përbly, sa ka qenë konkurenca e fortë, duke marrë pjesë në gara ndërkombëtare në Maqedoni? Herën e parë që ko marrë pjesë ka qenë vjetë, ko marrë pjesë në gara të samiti, ka qenë samiti i parë ndërkombëtare i fotografisë dhe për video, është maj për herë të parë në Balkan, ku aty unë e ku marrë vendin e parë, edhe ka qenë një qmim shumë i madhë dhe shumë i rëndësishëm për jetën tem, jetën artistike, profesionale që e bëjmë, se më ka dhonë një vullnet edhe më ka po me kuptu që edhe pse i prej Kosovës, i e shqiptar, më është me pa sukses, dhe më thonë gara ndërkomtare. Juria, po, realisht, unë kom qenë prej Kosovës edhe kur u shpallë fitusi, të më thonë, është përmend Arbër Lezi nga Kosova, së përmend nga Gjilani, po nga Kosova. Edhe ajo është më rëndësi shumë se tash sarë që të matë samiti, të më thonë, përmendet Kosova, se për herë të parë majtë në Balkan, edhe ka fitu Arbër Lezi nga Kosova. Edhe ka qenë juri prej 12 shtetëve, më ka qenë gare letë, ka marë pjesë prej shumë vendeve, edhe
më ka bo më një shumë mirë dhe më ka dhënë vullnet, kogja shumë e me shku për pala, më së më ndalje, që asim ndalje që. Përveç këtyre sukcesev, keni pas fotografit e juaj janë po dhe në brinde të faqeve shumë të famshme. Si ka bo mi undi kur fotografit e tuaj janë postua dhe janë shpërndal nga faqe me famë botërore? Është ndjen shumë e mirë, nuk pedi që me marrë një shemull me përshkru, po një faqe si Canon, që janë, kur ata postojnë punën tënde, do dhe postojnë fotografit e tua, është diçka shumë e vlerë, sepse ata e kanë një bord specializum që është veç për fotografi. Do dhe ata nuk postojnë gjithë shka, nëse ka gabime, diçka, ata nuk postojnë përshka këse ata mbrojnë punën e vetë. Se pai se domthon fotografia që bua është bërë me Canon. Edhe tash përveç që është bërë me Canon aty lypet në detaje, domthon u specifikon detajisht çysh çka, pse u përdor çfarë ndriçimi, çfarë pozicioni, çfarë domthon çfarë detaje, çfarë butona dhe kitrus në aparat. Të rinë çat në çato detaje domthon, i kam vlerësu edhe e kam postu, edhe më ndi shumë mirë se kur vlerëson dikush, më thonë, sigur një kompani Canon, F-Stopper, si që në kanë qenë, të bënë më ndi mire, të bënë më ndi pak, jo me thonë me ndi e malë, për të bënë më ndi, së piti që me gjithë një shprejhe. Me vullnet, nga dishmëri që plot. Qep vullnet, po paka shumë qep vullnet, edhe të fillot anë me po vetën pak më ndryshme, më thonë, më ka dhe se së kukë shumë dhe bashkë që kërshë. Me e vlerësumë. Me sërë, këtu e ke marrë qmimin e studio Portrait Studio? Këtu e ke marrën dy qmime. Magic Lens, të majtë më dhënë si vjetë, është majtë të gara për dhe samitin tërkomtarë është majtë dhe si vjetë, dhe më dhënë dy gara ke marrë pjesë. Kjo është e mirë aksajna, që mund ka bëhë diqka mundi shumë mirë edhe shumë krenarë, se herën e parë, vitin e kalume ke marrë vendin e parë, tashtë e ke marrë për të njëtë ngarë vendin e tretë. Gjo që ta shumë shumë i përgatitun edhe shumë ati që ma profesional, se ju më përkushtu shumë punës, edhe ko marrë vendin e trejtë. Po më ka bo më ndi mirë se e shetë që nuk ka aty me të njofshëm. Tu e ke marrë vendin e parë, po ta shtë e mërë trejtën. Edhe është, me të vërtetë më ka bo më ndi mirë, as pak gjelëz, se më ka bo dhe pyjtje që shumë dite prej vendit parë të trejtën, po jo, jëmë një shumë mirë. Jëmë një shumë mirë se ka qenë prej Kroacisë që ka marrë vendin e parë, edhe ja ku mëru, kemë bua dhe selfie bashkë, dhe bile ka qenë iniciativa ati, edhe ka qenë perfekte. Nësa në Magic Lens Group, ku ka marrë pjesë mbrejk prej më shumë se 40 shtete, juria ka qenë prej 10 shtete ndryshme, aty ka marrë pjesë për herë të parë, edhe jënë zhjetë dhe më thonë talenti më i mirë i vitit 2017-2018. Vendin e pare ka fitu prej Hong Kongit, ka qenë një fotograf prej Hong Kongit, fantazi, perfekt fotografist. One, dhe më thonë, jam nëse hynë në faqe, e shef foto e tina, edhe dyta është faqe e jem. Dhe faktikisht më ka bo mundi shumë mirë se me nejtë për kra një fotografisti që i ka 17 qmime, realisht e kjo ka qenë qmimi 17 i ti botëror, për mu trofeja e parë, që ka marë si trofej ka qenë e para, edhe me nejtë për kra një fotografisit botëror, është kërgjant një mirë. Është një sukses shumë i malë. Pse më kanë zhjel dhe konë most talented fotografer all the year, ka qenë arsye se shumica fotografe kanë apliku 2-3 fotografi, të rinë në kategori. Rësa onë e dykon 11 fotografi ka marrë pjesë. Edhe tash, kur kanë fillu mi pa fotografit, dhe me një kategori jone, me një kategori, edhe gjitha fotot ka qenë vlerësu me bitel të 2 pikë. Qa që prej 10 vetav, do me thonë, dhe shda është më koni 100%, jo, s'ka qenë 100%, po të 82%, që është këgja e sukses i madhë. Edhe, me të vlerësu, do me thonë, 11 kategorit e gjitha fotën nbi 82 pikë, është qëka super. Se zakonisht, plan fotografës, kërë fokusohemi veç me një kategori, me një gjandër që me bo qatal, me bo që shdojt. Po unë i kom bo një mletë. Përveç tyre shumë suksese, tani Arber, që ka me ndoni për planet ardhme rrë fotografisë? A do të merë një pjesë tani gjithë vetë në përgara tjera, apo në përsamitë të ndërkoptare? Tash më janë hapë dy ma shumë se vitin e kalumë, përshkak se tash më janë ofru dhe disa ambasador produkte që përdoshirojnë me qenë ambasador i tyre për Kosovë.
edhe është një sukses shumë i madh, edhe po jemi në shqyrtime për shkak dogana, për shkak procedurave ligjore që i ka shteti i Kosovës, me pasë qysh po funksionojnë, edhe me fillu punën si ambasadori shumë kompanive për Kosovë, edhe tash që kam betet mu me punu diçka ma gjigante. Dhe po thonë, jo me punu një ditë, po me punu dikon një muj për me realizu një foto. Dhe që ato i kom qëllimet e mija, me fillu prej ajes, me ndërtu vetë skenën, me ndërtu gjithë shka me qenë live, po kjo ka me qenë surprizë, jem të përgati një diçka që nuk është bo ma herët. Po foli prej anës tonë, prej shqiptarve, nuk është bo ma herët. Ai lloj fotografisë që kam realizu në vijim. Bas tyre shumë sukseseve të realizuara, kush është dikush mbrapa teje që qëndron edhe të mbështet për çdo gjë, edhe krejt vështirësitë tua janë më të lehtësuara ose ndihmon? Kështu personi, më thon personi basa kush nga marrët bashortën tuaj primire. Po, do të thon personi ky që më ka ndihmuar me hec hapat ku jam tash që më përkron non stop, do të thon gruaja jam Marieta. Të nga përshëndes. Ajo është grimere, është grimere, dhe më tonë është make-up artiste, ko gja e mirë. Jo që e kom gru që pe livdoj, po për si shkom puna asaj nuk ishin vlerësu, se atë që vlerësot edhe grimi, vlerësot gjithë qka. Është edhe një potrat që është vlerësu pikresht e fotografia Canon, është bashkëshortja juaj. Po, ajo ka qenë. Me 46,000 lajka. Më lajka, po, ka mësë shumë që ka më lajka në i foto. Jem, ja. Bashkëshortës tuaj i takon, suksesin. Ja, po, pa tjetër, ajo, dhe më thonë, është kraj i djathë, i jam që nuk moj me vazhdu, është shumë interesant, nuk moj me punu, i mësu bashkë me punu edhe diqysh është shumë tash përshka këse ka pas kalin dhe më dhonë djallin, tash mi ka bo një muj djallin, e pa kemi, falendejës, pa kemi stagnu pak në punë edhe diqysh, po pesho që nuk përshka në vetë. Ja, po, e tash duke më rikëtë se balka përshka. Për trejtë. Dhe më thonë, edhe për personi që ma ka mundësu me qenë qëto ku jam, dhe më thonë, është mos harami përmenë se është baba jam. Ai fillimisht më ka përkroa financiarisht, që mos ta kisha pas atë përkroa financiare, nuk isha qenë këtu, se kanë kushtu këtë gjeshë. Unë kërë kom ha biznesin, dhe më thonë, e kom startu me një shumë të madhe, gjo që i kom ble pahisjet ma qëtrajta që egzistojnë për me punu. Edhe kom investu këgja shumë, mësë kishë qenë babaj. Ishko një falenderim veçan, një përshëndetja. Po, pa tjetër. Dhe për fond, Arber, është ndo një fotograf që juve ju inspirana dhe që i keni për qefi si shtë profesion që i ka dikant? Po, ka shumë fotograf, ka dhe fotograf shqiptar, ju, ka dhe shqiptar që... Ka fotografa dhe Kosovë, fotografa shqiptarë që e kanë punën shumë të mirë. Edhe njeri të në konë mësën... Sa është sfiduse për ty konkurenca e fotografëve shqiptarë? Po, nuk përdi. Ta është se cili e ka atë stilin e vetë edhe është... Sikur bëjë marë shembol Kristianën edhe Messina. Ta dy janë të mirë, po janë ndryshëm. Po, janë ndryshëm edhe kanë punë të dytë. Ku do që të qeshë ata kanë punë. Është... Ashtu dhe më thë, adhoni konsideraj ashtu se ne jem kolegë, nuk jem konkurent me zveti, edhe ka fotografat ndërkomtar që tash mështi përmendi me emra, se ka shumë, që ja përcili punën regullisht, po ka dhe të Kosovës, dhe të Kosovës që... Kosovë, në base ka rritë edhe me vonesë, pa kjo puna e fotografive, tash themi drejtën vitët para 5 vite, se më harët janë qarë... Para 5 vite ka qenë ndryshe. Ma në krejnë ndryshe ka qenë ndryshe. Nuk ka posë rëndësin që ka sot, ose që qëto kemi përmenda dhe në storje ku qëto njëri zakon shumë të shiron me qenë para fotoaparatit, ose me bo një kujtem. Ashtë për trend, edhe është shumë mirë se ta shumë vetë kur pësho, kur bikëshyri fotot, kur jim konë fmi, shumë interesant. E të qyshë për të këthen ko, e ta fotografia para 5 vite e gjallë është pa të hupë krejtë gati, se shumë pak u përdojrë tashtë, jo veç të na, po me statistika botërore ka qenë 7-8% nëse realizohet në, se ata kanë me wedding planner i tiri, që i bojnë planifikimet për dasëm, të na si dija kanë fillu. Edhe në Amerikë, para 5 vite ka qenë 7-8%,
tash është bo 28-29% investimi në fotografi. Nëse të ka kushtu, për shambull, dasme, 10.000 euro, për marrë një shambull, 7-58% ka investu në fotografi. Tash 28-29% është rritë numri, në thonë në Amerikë, edhe në Evropë gjithashtu. Jo vetë që të na, për gjithë kënë është u rritë fotografia, është u rritë vlera dhe shumë dhe veç vazhdojnë. Fotografia vetëm hem në artë, botën e artët, jo vetëm si kujtem. Arbe, faleminderit shumë që ke gjithë ku me artë, këmi si Union 06 Live, ne të rrujmë shumë suksese të arme, shpesoj që kena me të posa apet në studium e në kregu për suksese. Pa tjetër. Diçka për fund, një mesaj për fotografët, ose një këshil, ose diçka që ka dush për ta fërtuaj një përshëndetje? Shpesh ka njerë njët sfidohesh më shumë qka edhe ka pas edhe momente që jom sfidu edhe jom dërzu, këmë thonë nuk jom për fotografi, jom dërshpru qatë shumë që këmë thonë nuk jom për fotografi, po ka arë një kohë që këmë marë vëllënetën dhe këmë pa që ka qenë gabim, kështu që është një thanje, është të thëtë në botë janë dy regula. Regulli parë është kurë më së të rëzo, edhe regulli dytë është... Ndiqe regullin e parë. Kështë që më së të rëzoni, për drejton në ka kamera. Në ofër shikë, në ofër. Për fotografë të ri, se këta pa që shumë ma profesionale, këta veqit din, më së të rëzoni para 5 vjetë, para 7 vjetë dhe 5 vjetë, unë nuk jim kënë që kjo jam, po për 5 vjetë, dhe më dhonë, kam arrit me qenë përkra një fotografi që i ka 17.000 me botërore. Edhe jam talent, jam zgjetë talenti me i mirë i viti 2017-2018, gjithë që kam e punë. Edhe jam prej Kosovës, jam shqiptarë. Gjithë që kam e punë, arrit, edhe me pasion, me vullnet, faleminderit që më albër. Faleminderit juve, faleminderit televizionit, faleminderit kamermanit, gjithashtu një përshëndetje për kamermanin, edhe shpresoj se kemi mu taku prapa. Faleminderit. Pra, dashur shikues, tani që një duke ndjekur 06 Live, ishte me ne artisti vërtet, pra i fotografis me shumë suksese të mëdha. Ti keni parasysh gjithë këshillat, gjithë gjërat, mesazhet që ai përcolli për ju shikues. Ne shkojmë me një blog të shkurtër marketingi dhe kthehemi sërish në studio.